40 vjet më parë, obori i shtëpisë së Sherif Tushës u shpall me interes të përgjithshëm shoqëror. Kuvendi atëhershëm i komunës së Kaçanikut në vitin 1986 ia ndau ndërmarrjes publike BVI, e cila menaxhonte pronat publike të kësaj komune, 2.3 milion dinar për shpronësimin e kësaj prone. Mirpo Tusha nuk qe I kënaqur me këtë shumë dhe refuzoi atë, e cila nëse konvertohet në euro, sot I bie të ketë qenë 19.586 euro e 16 cent. Në një deklaratë që mban datën 3 dhjetor 1986, ai kishte kërkuar nga kuvendi komunal që për oborjen e shtëpisë atij të jepej një parcel tjetër, duke sugjeruar 2 lokacione që I përshtateshin. Por kjo ankesë e tij u refuzua e BVI-ja ia mori oborin. Megjithatë, ndonse kaluan 40 vjet, nipi I tani të ndjerit Sherif Tushës pohon se familja e tyre nuk është kompenzuar kurrë për oborjen e shtëpisë që ju mor gjyshit në 86-ën. Në bazë dokumentave, do me thonë ata e kanë morë pronën, mirë po asnjëherë nuk e kanë paguar dhe u bë shpronësimi në cilin nuk u kompenzue. Gjyshit ja kanë pas ofrue një shumë të mjete, mirë po ai nuk u pajtu dhe ka kërku vend me undru, gjë që këta e dëshmon dokumenta cilat janë të asaj kohe. I mbetur pa obor e pas një kacide për të, në vitin 1996, sherifi sa ishte ende gjallë kërkoi sërish sqarim nga komuna e drejtoria për kadastër për pronën e tij, por që askush nga ky institucion nuk I ktheu përgjigje. Heshtja dhe injorimi institucional e shtyu familjen Tusha që në 2007 të nis luftën juridike me komunën e Kaçanikut. Në atë vit, kjo familje paditi komunën për oborjen e shtëpisë që ju mor në 86-ën, duke ja kërkuar kompenzimin që nuk e mori asnjëherë. Gjykata themelore në Kaçanik vendosi që komuna t'ia kompenzoi familjes Tusha 170.000 euro për pronën në qendër të qytetit, mirëpo ata nuk qenë të kënaqur me këtë shumë dhe u ankuan në gjykatën e apelit. U caktu fillimisht 173.000. Po, ka shku? Jo, e kemi bë ankesë në shkollë dytë, sepse kemi mendu që vlera është e pakt, të posë parasysh vendin ku është, dhe po shkolla e dytë ka vendosur në favor tonin, ka shku lënda në gjykatë supreme, gjykata supreme ka thonë e ka kthy edhe një rigjykim me disa rekomandime ku thotë që le të bëhen 2 eksperta të vlerësimit që pjesa e kompenzimit mos të jetë diskutabile. Ekspertët, të cilët u angazhuan nga gjykata për këtë rast, vlerësuan se vlera e tokës ndërtimore që komuna ja mori familjes Tusha, në fakt ishte 290.500 euro. Bashkë me kamatën shuma përfundimtare që nda familjes Tusha në këtë proces gjyqësor ishte 512.000 euro. Bazuar në këtë vlerësim vendosi edhe gjykata e Kaçanikut, por ky vendim nuk I ra përshtat I komunës, e cila u ankuar në gjykatën e shkallës së dytë. Gjykata e apelit e ka vendosur njëjtin vendim, tuja se si Kaçanikut, e cila ka qenë favor tonin, me na u njoft dhe me na u bë kompenzimi sipas vlerës diku 290.000. Edhe me vendim gjykatës të apelit, na I kemi marrë mjetet sipas vendimit përmes përmbaruesit ndaj komunës. Ndonse pagesa ju mor përmes përmbarimit, komuna e Kaçanikut kundër këtij vendimi ju drejtuar gjykatës supreme. Në gjykatën e shkallës së tretë, ky institucion bëri kërkesë për revizion. Disa muaj pasi familja Tusha mori 512.000 euro kompenzim, Supremja refuzoi padinë e tyre, duke konstatuar se rasti ishte parashkruar. Gjykata supreme pa drejtësisht na I ka hudhur poshtë të drejtën e pronës dhe të drejtën e kompenzimit. Gjë që e dëshmon fakti që komuna nuk ka pas të drejtë të ushtrimit të revizionit në gjykatë supreme, për arsye se gjyqtari I çështjes, Shukri Sulejmani, e interpreton ligjin dhe në fakt vendoset e kundërta, ku thotë se palët nëse nuk janë tirë në shkollë parë, nuk janë tirë në shkollë dytë, nuk kanë të drejtë të ushtrimit të revizionit në shkollë të tretë, vetëm në kushte të jashtëzakonshme. Dhe faktikisht gjykata supreme ka vendosur kështu, na I ka hudhur drejtën e pronës, drejtën e kompenzimit, gjë që nuk I di ku ka dikun në botë që mund të mendohet njerit me u morë prona dhe në asnjë moment mos me ju pagu
dhe me met pa kompenzim adekuat pronës. Mbështetur në vendimin e Supremës, tani komuna e Kaçanikut ka bërë padik kundër përmbarimore ndaj familjes Tusha, duke kërkuar nga kjo familje që t'ia kthejë mbrapsht mbi gjysmë milioni euro, të cilat këta të fundit thonë se i kanë harxhuar dhe nuk kanë se si t'i kthejnë. Realisht na nuk mundemi me i kthy, na ato kemi investu në shtëpia, ne edhe migjallarët tona, të kuptuar. Fajtor kisha me cekun është personat përgjithë Gjykatës Supreme, cilët e kanë vendos gabimisht, apo me naj pretekst, tash na nuk pedim. Nuk po me thonë është kë, apo aje, tu mos e ditë kush është fajtori. Megjithatë, Tusha thot se familja e tij nuk do të ndalet duke luftuar për pronën e tyre dhe pret se drejtësia do të vendosë në favor të tyre. Po, ata thonë që ashtu, na kemi vazhdu rrugë tona, të pos parasysh që na mendojmë që jemi në drejt dhe drejtën tonë do të me luftu dhe do të luftojmë deri në fund. Për rastin e tyre, kjo familje ka njoftuar edhe Ministrinë e Drejtësisë e Avokatin e Popullit.